Simania nga Pelqini. Lidhur me këtë ngjarje tepër të rëndë që ka ndodhur sot në burgun e sigurisë lart në Peqin, ku ka humbur jetën një i dënuar dhe është plagosur lehtë një tjetër i dënuar banor rezident në burgun e sigurisë lart në Peqin. Dua të ngushëlloj familjarët e dënuarit që ka humbur jetën, t'i uroj shërim të shpejtë të dënuarit tjetër që është lënduar në këtë ngjarje dhe dua të garantoj të gjithë familjarët e dënuarve në EVP në Peqin, por jo vetëm, në të gjithë Shqipërinë, që situata e rendit dhe sigurisë është tërësisht nën kontroll. Autori i kësaj ngjarje të rëndë sigurisht është një i dënuar me burgim të përjetshëm, i cili po vuante ndërkohë dënimin në këtë burg të sigurisë lartë dhe pas kryeskrimit është dorëzuar drejtorit të institucionit Peqin dhe drejtorit të përgjithshëm të burgjeve. Dhe pas dorëzimit i dënuari është vënë në dispozicion të prokurorit gatshëm dhe të drejtuesit të prokurorisë Elbasanit, të cilët kanë asistuar këtë ngjarje të rëndë. Dua ta bëj të qartë për opinionin publik. Ngjarja është e rëndë, por nga ana tjetër nuk ka patur në asnjë moment cënim të jetës dhe të sigurisë së personelit policor dhe stafeve tona civile në EVP-n Peqin. Për dinamikën e ngjarjes, motivet, shkaqet dhe gjitha tjera do duhet presim rezultatet e hetimit që po zhvillon prokuroria dhe shërbimi kontrollit të brendshëm në burgje. Gjej rastin të falenderoj policinë e shtetit. Zoti Manja, para se të kalojmë te falënderimet, sepse është një gjarë shumë e rëndë. Jo, ju lutemi ne. Në çfarë ambienti është qelluar për vdekje i dënuari Arben Leshi? A mund ta sqaroni këtë moment? Stafe se kanë qenë të dhëna kontradiktore në lidhje me këtë moment. Po të lutem zoti ministri, se kjo është propagandë. Na sqaroni kur është qelluar. Ju lutem. Un jam ministri. Si ka hyrë një armë në ambientet e një burgu sigurisë lartë? Ju lutemi ne për transparencë për opinionin publik. Un jam ministri i drejtësisë që kam në përgjegjësi administrimin e sistemit e ekzekutimit vendimeve penale në Shqipëri dhe nuk jam prokurori. Sigurisht, të gjithë mekanizmin e ngjarjes dhe zbardhjen e plot të dinamikës, se si ka hyrë arma, si ka ndodhur ngjarja, kur ka ndodhur ngjarja dhe gjitha, tashmë janë çështje që i përkasin hetimit. Dhe unë, në këtë deklaratë të shkurtër, nuk dua të cenoj asnjë element të hetimit, sepse, do të ketë, besoj, në orët në vazhdim, pasit merret në pyetje edhe i dënuari, do të ketë një komunikim me opinionin publik, për arsa do të lejoj hetimi lidhur me këtë ngjarje të rëndë që ka ndodhur sot. Zoti ministri, ju keni dhënë një oftim që keni vendosur në 41 bis Sokol Njacajn. A mund t'na thoni, zoti ministër, përse u vendos pikërisht në këtë regjim të posaçëm një dënuar me burgim të përjetshëm dhe në çfarë kohë është transferuar në këtë burg? Sokol Mjacaj ka qenë duke vuajtur dënimin në EVP në Peqin. Dhe duat ju bëjmë me dije nëse nuk e keni informacionin, në EVP në Peqin që është burgi sigurisë lartë, ne kemi edhe regjim posaçëm. Dhe kur është vendosur Sokol Mjacaj në këtë regjim? Dhe procedura e vendosin regjim posaçëm, duhet ta dini, pasi del urdhri i ministrit dhe i komunikohet drejtorit të përgjithshëm burgjeve, fillojnë procedurat e zbardhjes urdhit dhe vendosjes në regjim të posaçëm. Sigurisht që sot ministri i drejtësisë ka urdhëruar vendosjen në regjim të posaçëm për ngjarje të tjera që lidhen me të dënuarin Sokol Mjacaj, për të cilat në urdhin tim të vendosjes në regjimin e posaçëm dhe në materialin që shoqëron urdhin tim, janë të detajuara cilat kanë qenë arsyet se përse un kam disponuar vendosjen në regjim të posaçëm të këtij dënuar. Ju kishit informacion, zoti ministër, se Sokol Mjacaj brenda burgut ishte i përfshin veprimtari kriminale. Atëherë pse nuk u nxitua për vendosjen e tij në regjim të posaçëm? Sepse ka një procedurë e nderuar gazetare për vendosjen e një personi në regjimin e posaçëm, procedurë të cilën jam i detyruar ta zbatoj sipas ligjit. A ishte komunikuar sot kjo procedurë dhe ky vendim, zoti Manja, përpara se të kryente ngjarjen? Sigurisht, edhe mënyra e komunikimit të vendosjes në regjim të posaçëm ka një procedurë caktuar që e vazhdon drejtoria e përgjithshme e burgjeve në momentin që zbardhet urdhri dhe vendoset në regjim të posaçëm. Kjo është ajo që kam unë
për sonde për të komunikuar me ju. Ju lutem, të gjitha këto detaje, për orën, për dinamikën dhe për gjitha, ju lutem mos më bëni pyetje, ju lutem mos më bëni pyetje që cënojnë hetimin që po zhvillon prokuroria në bashkëpunim me ne dhe me policinë e shtetit. Zotimaja, përse sot keni vendosur për ndonjë institucion të sigurisë së lartë në Peqin, cila do të jetë përgjegjësia e drejtuesve? Un jam këtu sonde, të lutem, un jam këtu sonde dhe do të jem edhe ditët në vazhdim për të nxjerrë të gjitha përgjegjësitë ligjore administrative të institucioneve, të institucionit që menaxhoj un. Përgjegjësitë e tjera të natyrës penale sigurisht i takojnë organit hetimit me të cilin po bashkëpunojmë ngushtësisht edhe në këtë moment që flasim. Sa na takon ne për të nxjerrur përgjegjësitë ligjore, administrative, qoftë edhe penale, do t'i shkojmë deri në fund kësaj ngjarje. Ka një urdhër tuaj, zoti ministri, që keni kaluar buxhet në sigurinë e lartë. Pse e bërtë? Për cilat arsye? Ka informacione që mund ketë ngjarje të tjera? Jo. Ndoshta kjo ngjarje e përshpejtoi nxjerrjen e urdhrit për vendosjen e për rritjen e nivelit gatishmërisë në institucionet e burgjeve që janë institucionet sigurisë kombëtare, sepse kjo është një praktikë që bëhet çdo vit në prag të festave. Por kjo ngjarje sigurisht që e shpejtoi nxjerrjen e këtij urdhri për të kaluar në një nivel tjetër gatishmërie të rendit dhe sigurisë në burgje. Por dua ta them qartë, të gjithë familjarët e dënuarve që janë në institucionet tona të qetësohen, sepse kjo është ngjarje, sigurisht ngjarje e rëndë, dhe ata janë shqetësuar për njerëzit që ato kanë në këto institucione, që situata e rendit dhe e sigurisë, jo vetëm në EVP në Peqin, por në të gjitha burgjet tona është në kontroll. Dhe e fundit, sa i takon regjimit posaçëm 41 bis, kanë filluar që pardje me disponimin për vendosjen e personave me rrezikshmëri të lartë shoqërore, që cënojnë rendin dhe sigurinë në EVP, apo që kryen vepra penale duke vuajtur dënimin me vendosjen në regjim posaçëm, jam vendosur dytë parët, në ditët vazhdim do të ketë të tjerë që do t'i nështrojnë këti regjimi. Do të zbatojmë në mënyrë korrekte dhe të prerë ligjit. Si ish prokuror, zoti Manja, a keni dyshime që ka vepruar kundrejt pa... Keni dyshime që mund kesh përdoruar detyrën për mojnë...